Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni qendror informativ në News 24. Në lajme do të ndiqni. Nga Salzburgu, ku ka marrë pjesë në forumin Konkoko, kryeministri Edi Rama ka folur për situatën e vështirë ku ndodhet politika shqiptare. Rama ka deklaruar se politika ka nevojë të piqet për të integruar në BE, të cilit i dha mesazhin se Shqipëria nuk heq dorë derisa të mbri në familjen e madhe europiane. Nga mirëdita do ka vjuar turin e takimeve me strukturat e Partisë Demokratike, kryedemokrati Lulzim Basha ka deklaruar se qëllimi politik i opozitës është largimi Ramës përmes mbajtjes në të njëjtën ditë me zgjedhjet e parakoshme parlamentare e zgjedhjeve legjitime lokale. Vazhdon lufta për teatrin kombëtar në rrjetin social Facebook mes kryeministrit Edi Rama dhe kryedemokratit Lulzim Basha. Me fjalët e regjisorit Mia Llaq Luarasi, kreu i qeverisë tregon edhe një herë se vijon të qëndrojë pa lëkundur për shëmbjen e godinës së vjetër të teatrit, ndërsa kreu i Partisë Demokratike Basha thot se interesi vetëm i Ramës është grabitja e 200 milion eurove për të ndërtuar kulla. Njëri prej autorëve të dyshuar për mega grabitjen e Rinasit të datës 9 prill 2019, Oltian Veseli refuzon të jap materialin biologjik për kryerjen e analizave të ADN-s, me anë të së cilës do të vërtetohet nëse profili i tij do të përputhej me atë të përfituar nga gjurmët e gjetura në furgonin me mbishkrimin hetimit tatimor me të cilin grabitësit hyn në aeroport. Veseli pretendon se kampionat e pushtymës janë marrë në polici në momentin e arrestimit dhe se ai nuk është kavje. 11 persona janë arrestuar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim pas dy operacioneve antikanabis të zhvilluara në Kruj. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, të arrestuarit kultivonin bim narkotike në disa zona të pëllëzuara të Krujës. Deti i trazuar me dalgë është kthyer në rrezik për pushuesit këtë të diel. Dy persona kanë humbur jetën në plazhet e Durrësit, ndërsa 15 të tjerë janë shpëtuar nga policia në Shkodër dhe Sarandë. Pas temperaturave ekstreme, moti i keq me stuhi e shtrëngata ka përfshirë Italinë, duke u marrë jetën tre personave mes viktimave, një 26 vjeçare, makina e së cilës u përmbys nga era. Një person u vra dhe të paktën 11 të tjerë u plagosën kur një person hapi zjarr me armë gjatë një eventi publik në Brooklyn të New Yorkut. Policia bën me dije se autori është ende në kërkim. Një tani për më gjërësisht. Nga Salzburgu, ku ka marrë pjesë në forum, kryeministri Edi Rama ka folur për situatën e vështirë ku ndodhet politika shqiptare. Rama ka deklaruar se politika ka nevojë të piqet për të integruar në Bashkimin Evropian, të cilit i dha mesazhin se Shqipëria nuk heq dorë, ndërsa të mbri në familjen e madhe europiane. Teksa ka marrë pjesë në forumin Konvoko në Salzburg, kreu i qeverisë Edi Rama ka zhvilluar një intervistë me moderatorin Hans Ulrik Obrist, drejtori galerisë Serpentine në Londër. I pyetur prej tij për zgjedhjet e 30 qershorit dhe zhvillimet e fundit në Shqipëri, kryeministri ka pranuar se vendi ndodhet në një situatë të vështirë politike. Sipas kreut të qeverisë, klasa politike duhet të piqet me qëllim që vendi të arrijë Europën. Për këtë, sipas Ramës, nevojitet edhe mbështetja e Bashkimit Evropian me qëllim që të fitojmë aftësitë që ka Europa. We have a very tough political life in terms of very tough, you know, I strongly believe that the quality of democracy, the quality of living together does not depend on how much you agree, but in which way you disagree. We can't even agree about the time. So we need to grow up. Democracy is not an easy exercise, and growing up and maturing is part of this painful period of transition. And Europe is very important, and European integration is unique because of this. It gives you the tools to modernize. It gives you the way and the know-how to build institutions, to build a credible justice system. And combining the know-how of Europe with the very attractive states or leaders do not understand that for us the integration process, the journey, is much more important than even the arrival. And we can, like, you know, possess the know-how that Europe has. Në lidhje me proceset integruese, kryeministri Edi Rama u ka dërguar një mesazh të prerë vendeve të Bashkimit Evropian. Ai ka deklaruar se Shqipëria nuk do të heqë dorë nga BE derisa të bëhet pjesë e familjes së madhe europiane. We can't give up on that. Although Europe is not going
well, to say the least. We still want it, and it's not that we want to join Europe and add more headaches to the big guys there, who are apparently fed up with some countries that are the newcomers and so on and so further. But it's because we want to build a European country and a European region with institutions and with rule of law and functioning democracies. And there is only one way to do it. It's Europe. Në intervistën e gjatë të tij dhënë për moderatorin britanik, kreu i qeverisë ka folur për karrierën e tij politike, që nga zgjedhja si ministri i kulturës apo edhe kryetari i bashkisë së Tiranës. Duke e vijuar turin e tij të takimeve me strukturat e Partisë Demokratike dhe qytetarët, kryedemokrati Lulzim Basha ka vijuar akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama. Nga Mirdita Basha ka thënë se shqetësimi vetëm i Ramës është se si të grabisë dhe vjetë shqiptarët. Rruga jon për ta kthyer refuzimin masiv të 30 qershorit nga një shumicë ramaik në një shumicë qeverisë kalon përmes kutisë së votimit, për këtë askush nuk ka asnjë iluzion, ka deklaruar kreu i opozitës. Sipas Bashës, objektivi kryesor politik i opozitës bashkuar janë zgjedhjet e garantuara përmes një qeverie tranzitore, një reforme thellë elektorale, çuarje para drejtësisë të gjithë atyre që tashmë i ka dëgjuar e gjithë bota se si shkatruan zgjedhjet e 2017-të, si mbajtja në të njëjtën ditë me zgjedhjet e parakoshme parlamentare, zgjedhjeve legjitime lokale. Duke e theksuar se Partia Demokratike ka nisur këtë betejë për interesin e njerëzve, Lulzim Basha shpreu vendosmërinë për ta çuar atë deri në fund, po për interesin e njerëzve. Lufta për teatrin kombëtar në rrjetin social Facebook mes kryeministrit Edi Rama dhe kryedemokratit Lulzim Basha vazhdon edhe këtë fundjavë. Me fjalët e regjisorit Mjellaq Luarasi, kreu i qeverisë tregon edhe një herë që vijon të qëndrojë pa lëkundur për shëmbjen e godinës së vjetër të teatrit, ndërsa kreu i Partisë Demokratike Basha thotë se interesi vetëm i Ramës është grabitja e 200 milion eurove për të ndërtuar kulla. Krerët e politikës shqiptare vijojnë përplasjet në distancë mbi çështjen e teatrit kombëtar. Kryeministri Edi Rama ka publikuar në rrjetin social Facebook deklaratën e regjisorit Mjellaq Luarasi, sipas të cilit ky teatër është i pandrejshëm. Rama kujton se Luarasi u kthye në shënjestrën e pamëshirshme të diktaturës komuniste, gjatë gjuetisë së egër të shtrigave që Enver Hoxha shpalli në vitet 70. Sipas shefit të ekzekutivit, regjisori që sot nuk jeton më, ka lënë pak vite më para manetin e tij për teatrin kombëtar. Ky teatër që kemi sot është i pandrejshëm. Është turp që Teatri Kombëtar i Shqipërisë ka ngelur në atë ndërtesë të ndërtuar që në kohën e Italisë. Qysh në vitin 1966 drejtuesve të asaj kohe i është kërkuar një teatër i ri që fatkeqësisht nuk u ndërtua kurrë. Duhet më shumë vëmendje për teatrin kombëtar. Nuk duhet një rikonstruksion i tij, por ndërtimi i teatrit të ri. Më 1966 në teatrin kombëtar, kur ishte gjallë edhe aktori i madh Naim Frashëri, rastësisht u takuam në oborr me Manush Myftiun, antar i byros politike atë kohë. Naimi i tha, nuk po mendon partia për një teatr të ri, ndërsa përgjigja e Manush Myftiut ishte, Naim, Nipa Tan të ndërtoj një teatr të ri, ne nuk kemi mundësi, presim nga Nipa Tan, pra ne jemi ata që sot duhet të ndërtojmë një teatr të ri kombëtar. Por për liderin demokrat Lulzim Basha, pas vendimit për shembjen e godinës së teatrit kombëtar, fshihet një aferë korruptive prej 200 milion eurosh dhe pastrimin e parave të drogës. Basha ka ilustruar reagimin e tij me një video, e cila sipas opozitës tregon kulla që do të ndërtohen krah godinës së re të teatrit. Puna e teatrit është loja 200 milion euro. Ajduti psiqik Rama nuk ka asnjë interes për teatr të ri pa kulla. Afera teatrit kombëtar është për kulla e për të futur në xhep 200 milion euro, sepse për të nuk ka teatr pa kulla. Dishni përshkrimin grafik të planit të Ramave lej mafia ndërtimit dhe e drogës, për 6 kulla 200 milion euro, arsyeja vetme për prishjen e teatrit kombëtar. Më herët kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha përsëriti qëndrimin e tij të një viti më parë referuar asaj pjese të artistëve që kërkojnë teatr të ri. Basha thekson se ka disa mundësi për një teatr të ri, si në bulevardin e ri të Tiranës, ndërsa teatri aktual restaurohet në shërbim të artit e kulturës, por dhe si monument unik i trashëgimisë kulturore të Tiranës. Në sallën e teatrit kombëtar u dha këtë të shtunë shfaqja Protest, marr guximin, një monodram e ri vënë në skenë nga aktori Medi Malkaj. Aktiviteti shënoi rihapjen e teatrit kombëtar një vit pasi qeveria vendosi për shëmbjen e godinës.
Aktori Medi Malka i rinë gjalli sërish emocionet e shfaqjeve në teatr, ndërsa sala ishte mbushur plot me qytetarë dhe artistë. Me monodramën marr guximin të shkruar nga Evangjel Kozma, Medi Malka u ngjit mbrëmjen e së shtunës në skenën e teatrit kombëtar, në një natë të rrallë pas marrjes së godinës nga artistët të mërkurën. Çdo gjë fillon nga dera. Po mërë po, çdo gjë fillon nga dera, po duroni se në fund, jo vetëm që do më jepni të drejtë, po të thoni që qenë edhe një dërë studiosi i mbarvajtjes punëve që duhet respektuar. Forca e monodramës marr guximin dhe mjeshtria aktorit Medi Malkaj, i dha jetë mureve të sallës kryesore të teatrit, ndërsa salla e mbushur plot me qytetarë, e shoqëroi gjatë gjithë kohës me duar trokitje dhe ovacione të forta. E, si kur t'isha dhe një qikë më i gjatë. Edhe i në më e kishe në rakë. Po tani s'keq për malë dhe kajqë, se ande nga, jo, nga jam unë thonë një fjalë që pema ka rënjët, edhe njeri u ka të ngrënët. Edhe për të ngrënë, e dim të tarë se si e kemi ngrënë. Si po e hamë, e larë qovë si do të hamë. Publiku me dritat e telefonit ndezur brohuritën në korë, po është diktatura. Prej dy ditësh, salla ishte pastruar pa lëvizur asgjë që është pronë e teatrit kombëtar. Teatri nuk ishte drita, por ndriçimi u bë vullnetarisht me gjenerator dhe projektor. Monodrama ka në fokus një personazh anonim që pasi ndez një llamp në fillim të shfaqjes, Befas sheh veten për herë të parë në një skenë podium nga ku ka mundësinë të thotë për publikun ato që e kanë munduar në jetën e tij të gjatë në këtë vend paradoksesh. Do të vijojmë deri në fund qendresën tonë mbrojtje teatrit kombëtar kundër elitës kriminelve në pushtet. Kështu shpreh aktori dhe regjizori Edmond Budina, i ftuar në emisionin Kjo Javë në News 24, duke rrëfyer gjithçka ka ndodhur përgjatë këtyre ditëve në sallën e teatrit dhe jashtë saj, që nga dhuna e përdorur ndaj tij deri tek vijimi me shfaqjet që mbajnë në funksion skenën. I ftuar në studion e emisionit Kjo Javë, regjizori i njohur Edmond Budina foli me tone të ashpra dhe i revoltuar ndaj vendosmërisë së qeverisë për të shembur teatrin kombëtar, ndërsa i konsideroi kriminal ata që mbështesin këtë projekt me interesa mafioze sipas tij. E kanë katandisur në atë drejtë të gjithë ata që nuk e duan teatrin. Dhe këtu fajin e kanë këta që duan të aprishin. Këta janë, për mendimin tim, më kriminelë se gjithë tjerët. Por fajn e kanë edhe ata që e kanë lënë në këtë derexhe, këtë, në më thënë, të gjitha pushtetet politike që kanë qenë në Shqipëri dhe nuk kanë ngulur një gosht në teatr, për mua janë bashkëfajtor. Ndërsa shprehu edhe një herë qëndrimin e tij pro një teatri modern, por jo duke shembur godinën ekzistuese. Një përgjigje Budina dha edhe për pretendimet e qeverisë, sipas së cilës teatri kombëtar nuk plotëson kushtet për artistët. Unë kam luajtur në sallat më të bukura të Italisë dhe askund nuk kam parë që të shkatrohen teatrat e vjetra. Janë pikërisht si ajo sallë që kemi ne. Një ngjarje e shëmtuar për regjizorin e njohur është dhuna e ushtruar nga policia ndaj artistëve, të cilës nuk i shpëtoi as ai vet. Jam një nga ata njerëz që kur Ramiz Alia thiri në gusht të vitit 90, 40 intelektualet më të njohur të vendit, isha dhe unë për të kërkuar mendim për pluralizmin. Në dhjetor të 90-s isha në krahun e studentëve, ku bën revoltat. Askush s'më ka prekur një qime floku. Kërsinim e kam pasur, them drejtën, të ndryshme me fjalë, me ditha. Sidomos kur kemi vënë natën me në skenë, kam pasur edhe letra kërcënimi, cilat i kam edhe sot e kësaj ditë e ruaj me një fanatizëm të madh. Por ama askush nuk më ka vënë dorë. Për regjizorin Budina, edhe pse vet nuk ka ndërmend të aderoj në asnjë parti, vendit i duhet një forcë e re politike. Natyrisht, momentet në cilat po kalon Shqipëria do të ishte shumë mirë që të krijojë një forcë e re politike, po të ishte një forcë e re politike bindëse. Jo një forcë e re politike që vjen thjesht për të zënë cakarike. Një forcë e re politike me figura të vjetra
është e dështuar dhe shembullin këtu neve në Shqipëri e kemi të jashtëzakonshëm. Shumë parti janë shkëputur, janë munduar të krijohen prej Partisë Demokratike dhe të gjitha kanë dështuar. Por unë mendoj që edhe partitë ekzistuese mund të rinovojnë. Budina përsëriti edhe një herë apelin ndaj artistëve për të bërë bashkë në mbrojtje të teatrit kombëtar. Për shembull, një teatr do thotë të vrasë shpirtin e një kombi, thotë Ivica Buljan. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi në një dalje publike së bashku me një grup studentësh nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, ta se kryeministri Rama ka vendosur t'ju grabi studentëve kopshtin botanik për të ndërtuar kulla dhe për të bërë pastrim parash. Ish deputetja demokrate Albana Vokshi ka denoncuar vendimin për kalimin e kopshtit botanik në administrimin e Bashkisë së Tiranës. Ky është një vendim që në fakt ka pasti një plan, tha Vokshi, jo vetëm për betonizimin, por edhe për pastrimin e parave të drogës dhe krimit. Është shumë e qartë se me këtë kalim pronësie, Edi Rama ka vendosur që ta betonizoj edhe një prej parqeve të vetme në Tiranë. Nëse nuk reagojmë sot, kopshi botanik mund të ketë fatin që Edi Rama ka planifikuar për teatrin kombëtar, ku qendrën historike ka vendosur që ta rëmbej dhe ta betonizoj duke ngritur kulla të larta për pastrimin e parave të krimit dhe të drogës. Kujtoj këtu që para 3 vjetësh përdori bandat kriminale për të zgjedhur rektorin e universitetit pikërisht sepse kishte për qëllim për të rrëmbyer kopshin botanik. Kujtoj këtu që vetëm para disa muaj më parë ai shkarkoi në mënyrë antiligjore dhe antikushtetuese rektorin mënyrë kone, pikërisht sepse pas të këtij shkarkimi antiligjor dhe antikushtetues qëndronte qëllimi për të uzurpuar kopshtin botanik dhe për ta shndruar atë në bloqe betoni. Kopshti botanik është një aset shumë i rëndësishëm për shkencat e natyrës, argumenton Vokshi, pasi ka një sipërfaqe prej 15 hektarësh, ka rreth 2000 specie të ndryshme bimore dhe shërben për studentët, pedagogët dhe shkencën shqiptare. Është kundërshtuar me forcë nga dekanati, është kundërshtuar me forcë nga Këshilli Studentor, antarët të cilit janë këtu me mua sot, është kundërshtuar me forcë edhe nga sindikata e punonjësve të universiteteve. Arsyeja e kundërshtimit është që kjo VKM është hartuar pa marrë mendimin e studentëve, pa u konsultuar, pa miratimin e dekanit të pedagogëve të studentëve. Pra Erjon Veliaj mashtron kur thotë që dekani i universitetit, dekani i Fakultetit të Shkencave të Natyrës e ka dhënë miratimin për këtë kalim të pronësisë. Dorian Beqiri, student i vitit të dytë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, kërkon që qeveria ta anulloj vendimin. Në Fakultetin e Shkencave kryejnë disa ditë ekspedite, por edhe punime dhe kërkime shkencore në kopshtin botanik. Është një rëndësie të veçantë sepse në të ndodhen bim të cilat janë në zonën e kuqe dhe nuk ndodhen në territorin e Shqipërisë. Partia Demokratike fton studentët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës dhe jo vetëm që të reagojnë pas këtij vendimi. Sot të reagojnë. Do ftoja çdo qytetar të Tiranës të reagojë për të mbrojtur një tjetër pronë publike, për të mos u shndërruar në kulla betoni si lavatriçe parash të pista të krimit dhe të drogës. Partia Demokratike denoncon caktimin e gjyqtarëve të përkohshëm në gjykatën e lartë me vendim të Këshillit të Lartë Gjyqësor, duke vlerësuar se ky proces bie ndesh me kushtetutën. Përmes një deklarate për mediat, Partia Demokratike sqaron se kushtetuta parashikon që për gjyqtarët e gjykatës së lartë të jap pëlqimin edhe presidenti i Republikës. Në deklaratë theksohet se për Partinë Demokratike është shumë e rëndësishme që çështjet me natyrë urgjente, të cilat lidhen me shqyrtimin e kërkesave për ekstradim, të zgjidhen brenda afateve ligjore dhe pa rrezikuar që kriminalët të lirohen për shkak të mungesës së gjykatës. Partia Demokratike kërkon që ky proces të realizohet në përputhje me kushtetutën, sepse ndryshe mund të shërbejë kriminalëve si alibi për të kërkuar lirimin e tyre. Partia Demokratike e konsideron dhunë ndaj kushtetutës emërimin e gjyqtarëve të përkohshëm, duke theksuar se është model antishteti Edi Ramës për të kontrolluar drejtësinë me prokuror e gjyqtar të përkohshëm.
Njëri prej autorëve të dyshuar për megagrabitjen e Rinasi të datës 9 prill 2019, Oltian Veseli, refuzon të jap materialin biologjik për kryerjen e analizave të ADN-s me anë të së cilës do të vërtetohet nëse profili i tij do të përputhej me atë të përftuar nga gjurmët e gjetura në furgonin me mbishkrimin hetimi tatimor me të cilin grabitësit hynë në aeroport. Veseli pretendon se kampionët e pushtymës janë marrë në polici në momentin e arrestimit dhe se ai nuk është kavje. Oltian Veseli, një prej të dyshuarve si autori i grabitjes spektakolare në pistën e Rinasit, refuzon prokurorinë duke mos pranuar të jap material biologjik për ndërtimin e profilit të ADN-s. Kjo do të ishte prova më e fortë kundër tij nëse profili do të përputhej me ato të përftuara nga gjurmët e gjetura në furgonin me mbishkrimin hetimit tatimor, me të cilin grabicit hynë në aeroport. Sipas ligjit, prokuroria duhet të marrë pëlqimin e të pandehurit apo të dyshuarit për marrjen e kampioneve biologjike. Burime nga prokuroria bëjnë të ditur se 6 nga të arrestuarit, mes tyre i penduari i drejtësisë Alkond Bengasi, apo shtetasi nga Kosova Ragip Hajdini, i njohur me Nov Këndaja, kanë pranuar të japin gjurmë të pështymës. I vetmi që nuk e ka dhënë pëlqimin është Oltian Veseli. Në fakt, në një nga seanca gjyqësore përmes avokatit të tij, Veseli ka kundërshtuar këtë veprim të institucionit të akuzës, duke deklaruar se nuk është kavje eksperimentale, pasi ai pretendon se kampionet e pështymës janë marrë në polici më njëherë pas arrestimit. Për këtë shkak ai thot se nuk mund të kryhet e njëjta procedurë sa herë që duan institucionet. Në kushtet e refuzimit, prokuroria do duhet i drejtohej gjykatës për krime të rënda, e cila merr vendim dhe urdhëron të dyshuarin të kryejë procedurën ligjore. Prokuroria tha se përmes krahasimit të profileve të ADN-s do të mund të përcaktojë në mënyrë shkencore se cili nga të dyshuarit ka hyrë i armatosur në brendësinë të aeroportit, ku në barkun e një avioni që do të nisej në fluturim drejt Vienës, grabitën miliona euro. Dyshimet janë se në pistën e Rinasit kanë hyrë të paktën 5 persona, mes tyre edhe Admir Murataj, i cili mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë, ndërsa të tjerët kanë patur rolin e ndihmësit. Antarët e bandës kriminale u identifikuan pas rrëfimit të Alkond Bengasit, i cili mori statusin e të penduarit të drejtësisë. 8 persona përfunduan në pranga, mes tyre edhe një punonjës i kargos në aeroport, ndërsa në kërkim vijojnë të jenë Klement Çala, i cili njihet për rekordet kriminale në fushën e vjedhjes së bankave në Greqi e Shqipëri, vëllai i tij Eldi Çala dhe Talo Çela. Pas disa orësh kërkim, policia prangos një 45 vjeçar i cili u denoncua për abuzim seksual nga mbesa e tij e mitur. Një 16 vjeçare nga fshati Grabiani Lushnjës denoncoi se xhaxha i saj 45 vjeçari Fatmir Jonuzi kishte kryer me të marrëdhënie seksuale me dhunë. Pas kallëzimit të së miturës, efektivët e policisë u vunë në kërkim të 45 vjeçarit i cili tentoi të arratisej. Por pas disa orësh kërkim, ai u arrestua i fshehur në një pyll të zonës së Divjakës. Jonuzi rezulton një person me precedent më parëshëm penal, grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes së rëndë. 11 persona janë arrestuar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim pas dy operacioneve antikanabis të zhvilluara në Kruj. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, të arrestuarit kultivonin bimë narkotike në disa zona të pluzuara të Krujës. 11 persona kanë përfunduar në prangat e policisë dhe një tjetër është shpallur në kërkim pas 2 orë operacioneve antikanabis të zhvilluara në disa zona të pyllëzuara të Krujës. Pas një hetimi 2 mujor me metoda speciale, u finalizua operacioni i koduar në dëshkimi 3, në kuadër të cilit u arrestuan 6 persona, ku për 5 prej tyre u vendos masa arrest me burg për veprën penale kultivim i bimve narkotike. Nga hetimet u zbulua se 6 arrestuarit në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kultivuar bimë narkotike në zonën e pyllëzuar të fshatit Bret, Mal Bret dhe Picrag të rrethit të Krujës. Ndërsa në operacionin e koduar në dëshkimi 4, pas një hetimi 3 mujor u arrestuan 5 persona të tjerë, ndërsa një 27 vjeçar u shpall në kërkim. Ndaj 3 të arrestuarve u caktua masa arrest me burg për veprën penale kultivimi bimëve narkotike. Këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kultivuar bimë narkotike në zonën e pyllëzuar të fshatit Borizan në periudha të ndryshme. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e dytë arrestuarve, u gjetën fidan kanabisi, si dhe një sasi lëndë narkotike, po ashtu policia gjatë operacionit sekuestroi 14 aparat celular dhe një automjet.
Deti trazuar me dalgë është kthyer në rrezik për pushuesit. Këtë të diel dy persona kanë humbur jetën në plazhet e Durrësit, ndërsa 15 të tjerë janë shpëtuar nga policia në Shkodër dhe Saran. Dy pushues kanë humbur jetën gjatë kësaj të diele në plazhet e Durrësit. Raportohet se viktima ka mbetur një 50 vjeçare dhe një 33 vjeçar. Ngjarja e parë ka ndodhur në lagjen 13 në Durrës kur rreth orës 14. Një grua 55 vjeçare pasi është futur në det nuk është ndjerë mirë. Pushues janë nga Tirana arë nxjerrë me një herë nga deti nga pushues të tjerë në breg të cilët kanë njoftuar ambulancën. Ajo është transportuar në spitalin rajonal të Durrësit, por aty ka ndruar jetë. Si pas të dhënave paraprake të policisë, 55 vjeçarja dyshohet se vuante nga problemet e zemrës. Në po të njëjtën orë, ka ndodhur edhe tragjedia tjetër në plazhin e Gjirit të Lalzit. Një 33 vjeçar, po nga Tirana, ra nga motori ujt tek sa ishte duke bërë gjiro në det. Edhe pse u transportua për në spitalin e Durrësit, i riu nuk ka mundur të mbijetoj duke ndruar jetë. Por fati ka ndihmuar këtë të diel 15 turist të tjerë. Me ndihmën e policisë kufitare dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë, është arritur të shpëtohen 14 turist nga Shkodra, Kosova e Çekia, të cilët kishin ngelur të bllokuar dhe rrezikonin mbytje në grukderjen e Vilunit, në lagunën e Rjollit. Po kështu edhe në Sarand, policia kufitare ka shpëtuar një plazhist i cili u rrezikua të mbytej si pasojë dallgëve të detit. Era e fuqishme e cila ka përfshirë këtë të diel qytetin e Vlorës ka trazuar detin, nga dallgët e mëdha janë pezulluar të gjitha lundrimet e mjeteve detare, përveç ankorimit në port të tragetit të linjës me Brindisin, i cili nuk është nisur drejt Italisë. Ditën e sotme në det nuk ka dalë asnjë mjet tjetër lundrues edhe nga pushuesit. Nga era e fortë në qytet ka patur edhe rrëzime të objekteve nga pallatet, por deri tani nuk raportohet për të lënduar. Moti i keq që ka përfshirë pjesën veriore të Italisë ka shkaktuar të paktën 3 të vdekur ditën e diel. Një 26 vjeçare humbi jetën në komunën e Areqos pasi rrymat e forta të erës përmbytën automjetin e saj tip Smart duke e hedhur disa metra më tej, ndërkohë një 72 vjeçar u gjeti vdekur si pasojë përmbytjeve që përfshin Areqon dhe disa komuna të tjera të vendit fqinj. Ndërsa viktima e tretë është një atlete norvegjeze e cila u godit nga rufeja në malet e Alto Idigjës, pranë kufirit me Austrinë. Banorët e Laçit ankojnë sërish se kanë mbetur pa ujë të pishëm pasi sipas tyre abuzohet dhe linja në këtë sezon shkon për të furnizuar zonat e plazhit. Ata kërkojnë ndërhyrjen e pushtetit vendor për të gjetur një zgjidhje. Mungesa ujë të pishëm vijon të jetë një problem që nuk po gjen zgjidhje prej vitesh për banorët e Laçit. Edhe ditët e kësaj vere të nxehtë, banorët e lagjes Sanxhak thonë se janë të detyruar t'i drejtohen burimeve të zonës për t'u furnizuar me ujë. Sipas tyre, mungesa e ujit vjen si pasojë e abuzimit të linjës, e cila në këtë sezon veror shkon për të furnizuar zonat e plazhit. Banorët tonë nuk furnizohen. E sidomos aty ku borën ujti në fushkuqe poshtë, edhe ato mbesin pa ujë, jo më në tjera. Skena, parët i pagojnë për çdo muaj. Një gjysore ujë mbes të mëngjesit, e na ato i vim pumpën, as mushim depozit, as mushim as i gjanë. Ujti ne mendojmë si pas nesër se kur po shkon dhe gjirit lagjit, Durrësit. Dhe lagjit ngellit pa ujë, lagjit që i ka ujti nuk ka ujë ma. Qytetarët marrin kovat, kusijet, bidonet, dalin poshtë hekurudhës dhe mushin ujë, s'ka ujë. As të pishëm, as për të klarës i gjasë. Banorët i friksohen edhe e përdorimit të ujë të pak që rjetë në qezmat e tyre, pasia i vjenin dotur. I pistas, se shumë nuk e pinë, shkën të mushën në përborime, nuk e pinë fare. Ujti nuk është i pishëm, pra kjo është një munges tjetër e cilja mund cilë edhe dëmtim në shnetin së në mos të fëmive. Pesher ne jemi mundu që ujtë e pishim të marim pranë burimeve në fush kuqe në qendër të lasit, sepse vje ujtë i ndotër. Kjo, sidomos të në zonën tonë të Sanxhakut, ujtë i ashtë kërësish i ndotër dhe i pa përdorshëm për të pi. Rjetë i amortizuar në të cilin nuk është ndërhyrë prej vitesh, është kaktari mungesës së ujtë në lagjen Sanxhak të Laçit. Kërkesa e banorve ka qenë vazhdueshme ndaj pushtetit vendor, e cila për herë është neglizhuar. Rreti i ujësjellësit, sidomos tubacionet, janë të prishura. Kjo që është domosdoshme, se qendra e këti institucioni duhet në rrisë të rrugulloj tubacionat e ujëtit. Për në rrisë këtu do gjerë në smunje pa parë në njerë,
Pra ne, pushtetit vendor duhet të vetë dorë në këtë drejtim. Gjatë një bashkë bisedimi me të rinjtë që morën pjesë në eventin Turtle Fest të organizuar në Drimadës, Ministri i Turizmit Blendi Klosi u shpreh se në përmjet institucioneve që menagjojnë turizmin në Shqipëri, duhet të ndimojmë në promovimin ndërkombëtar, jo vetëm të këti festivali, por të gjdo eventi në vënd. Sfida kryesore Ministrisë e Turizmit e Shëndërimi i Shqipërisë në një destinacion të vërtet europian për turizmin, gjatë një bashkë bisedimi me të rinjt në një nga zonat më të frekuentuara në rivjerën e jugut të vendit, Ministri i Turizmit Blendi Klosi tha se mbetet si detyrë hartimi i politikave për shëndërimin e festave lokale në ngjarje ndërkombëtare. Ne duhet realisht të mendojmë se kush janë rregullat që duhet krijojmë për këtë zhanër të turizmit kulturor dhe rinor dhe se si duhet të vendosin destinacione dhe rregulla për të krijuar këto destinacione. Ajo që do doja tjetër të mendoja është se si këto festivale do të jenë më shumë ndërkombëtar. Dhe çfarë duhet bëjmë nëpërmjet institucioneve që menaxhojnë turizmin në Shqipëri, Agjencisë Kombëtare të Turizmit apo dhe vetë ministrisë, departamenteve pranë institucioneve që unë drejtoj, që të ndihmojnë në promovimin ndërkombëtar të festivalit. Klosi tha se po shkëmbehen një ide se si ngjarjet kulturore të paraqiten si destinacion tërheqës, pasi konkurenca vjen gjithmonë në rritje. E gjithë ndjesia që ne duam të kryejmë është që Shqipëria të paraqitet si një destinacion evropian për turizmin. Po që të jetë një destinacion e vërtet evropian për turizmin, nuk mund të bëhet pa rinin, edhe pa festat rinore dhe pa ata cilët në këtë botën e sotme janë ambasadorët më të mirë të promovimit online të një destinacione. Do duhet kuptojnë që po hyjmë në një treg të ri, i cili ka rregullat e veta. Edhe konkurenca po jushtohet. Ministri i Turizmit bëri këto deklarata në takimin me organizatorët dhe të rinjtë e Turtle Fest, u marrin pjesë turist nga shumë vende të botës. Fshati i Bogoshticës është vend ideal në këto ditë të nxehta vere ku gjen natyrë të mrekullueshme, njerëz miqësor dhe ushqim tradicional bio. Kilometra larg Korçës, larg zhurmës dhe stresit me një pejsazh mbreslënës ndodhet fshati i Bogoshticës, që pret dhe zgjon kuriozitetin e turistëve. Sapo i afrohesh Bogoshticës, kupton arsyen pse fshati është i njohur jo vetëm për mikpritjen dhe traditën e tij, por edhe për kishat dhe manastiret e shumta. Fshati tërheq turistë të cilët vinë enkas nga larg për të konsumuar një drek dhe për të shijuar bukuritë e natyrës. Vizitorët kërkojnë ushqimet e freskëta tipike të zonës, siç është lakrori, petullat e fshira apo mishi bio. Më pëlqen natyra sigurisht, që prandaj edhe vim her pas here. Ushqimi që është i veçantë, paktën në Elbasanë nuk e gjejmë, kështu që vim deri këtu për ta shijuar. Lakrori është besoj ajo që për cilin vim, po edhe mishi për shkak se është më bio, më i freskët. I kemi nostalgji të viteve, se pavarësisht se jetojmë 50 vjet në Tiranë, kemi dalë vetëm për të udhëtuar, për të parë natyrë të qetë, të paprekur, të virgjër, pa dëmtuar. Lakrorët ka kryesisht, vishin e pikur. Kam frekuentuar vazhdimisht. Është një vend nostalgjik që më pëlqen shumë, ka gjëra shumë të mira. Në fund fare edhe problemet e kulinarisë të cilat janë të veçanta në specifik. Një nga ato arsye është ato që kam ardhur sot. Do të them, kam një drek me natyrë. Po na kalon shumë përshtypje. Ne kërkuam tash për tash burek e ma vonë të shofim. Ma po të tani kishte, e? Si të them. Në Prishtina, më më pëlqen natyra, fshati. Kjo, më pëlqen Korça. Shërbimi jashtë zakonisht i mirë, edhe restorani jashtë zakonisht i pastër i mirë. Për çfarë keni zgjedhur Bogoshticën? Për freskin, ushqimin e mirë, edhe për qetësinë. Kapacitetet akomoduese, të cilat janë shtuar vitet e fundit e kanë bërë fshatin më vital, ndërsa turistët zgjedhin të qëndrojnë më shumë se një ditë. Tavernat karakteristike të ndërthurura midis modernes dhe tradicionales janë një tjetër e veçantë e këtij fshati, në të cilat është thuajse pamundur të mos gjendet fruti manave të zeza, nga pemët shekullore të cilat janë embleme e Bogoshticës. Në fshat manat gëzojnë statusin e një gjëje të shenjtë duke pasur edhe një ditë të kultivimit dhe festimit të tyre.
Këtu prodhimi i rakisë së manit është një traditë shekullore kaluar brez pas brezi, ndërsa banorët mendojnë se rakia e tyre njihet edhe për vetit kuruesa. I njohur edhe për objektet e shumta të kultit, fshati i Poposhticës është padyshim një pikë referimi. Festivali i parë i lojrave për fëmijë, i quajtur Pukis, gëzoi këtë fundjavë fëmijët në Puk, një eksperiencë huazuar nga Austria. Në mesin e aktiviteteve argëtuese ishte edhe dhoma e frikës, e cila turoqi shumë të rinjt. Puka ishte kryeqendra e fëmijëve këtë fundjavë, teksa u organizua festivali i parë i lojrave verore për fëmijë titulluar Pukis, një eksperiencë huazuar nga Austria, që në fakt rezultoi një festë veçantë argëtimi, zbavitje dhe edukimi, jo vetëm për fëmijët, por dhe për të rinjtë të rritur. Puka është një vend ideal në fakt që mbledh bashkë magjinë e prallave, magjinë e legjendave shqiptare, që mbledh bashkë ëndrat, dëshirat, mbledh të gjithë historitë që ne dimë për zanat, për heronjt dhe prallat që ne i tregojmë fëmijëve. Pra, është një vend ideal për të bërë një festival lojrash për fëmijë. Aktiviteti i organizuar nga Bashkia e Pukës, Qendra Komunitare Sot për të Ardhmen dhe Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri është mirëpritur dhe nga fëmijët që ndoqën veprimtaritë shumta gjatë kësaj fundjave. Un kam ardhur nga Tirana për Pukisin sepse mendova që ishte një festival interesant dhe realisht ashtu doli. Eksperienca ishte goxha e bukur dhe më pëlqeu, domethënë, kishte lëra të ndryshme për fëmijët e rritur dhe u krijua një ambient shumë miqësor. Lojrat ishin shumë të bukura për çdo moshë fëmije. Ne njohëm dhe miq të rinj nga që kishin ardhur për të parë aktivitetet. Kishte cirk, kinema, teatr. Një nga aktivitetet që zhvillua në qytetin ton ishte dhe garën bicikleta, ku isha një nga garuesit dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur. Festivali në vetvete jo vetëm që ndihmoi argëtimin e trinjve, fëmijëve, gjithë grup moshave, po nga ana tjetër edhe pjesa e qasjes së njerëzve ndaj vizitës në Puk, domethënë një qytet shumë i bukur, edhe që ishte shumë e vlefshme dhe shpresojmë shumë që të kthehet në një traditë. Ndër më të veçanta të kësaj veprimtarie që zgjati për 3 ditë në Puk, ishte edhe dhoma e frikës, një eksperiencë e paprovuar më parë nga fëmijët e Pukës, por që sillte adrenalinë. Shumë e frikshme, por gjithashtu është një adrenalin shumë e bukur. Gjithë personazhet që kemi parë nëpër filma, sigur marrin jetë këtu, domethënë. Pukis synon të kthehet në një traditë për qytetin edhe gjatë viteve të tjera. Unis 7 vite më parë, por ende sot për mungesë të fondeve, busti i firmëtarit gjirokastrit të Pavarësisë Elmaz Boçë është ende i papërfunduar. Antarët e forumit patriotik Djemë të Gjirokastrës riapelojnë Ministrinë e Kulturës që busti patriotit të finalizohet ashtu siç ishte parashikuar. Busti firmëtarit gjirokastrit të Pavarësisë, patriotit Elmaz Boçë, është ende i papërfunduar 7 vjet pas nisjes së tij. Antarët e forumit patriotik Djemë të Gjirokastrës kanë risjellë në vëmendje kërkesën e tyre drejtuar Ministrisë së Kulturës 7 vjet më parë, në 100 vjetorin e Pavarësisë. Ko kur skulptori gjirokastrit Stefan Papamihali nisi dhe punën për ngritjen e bustit, që u ndërprej në tetor të 2012-s për mungesë fondesh nga ministria. Sot boceta e papërfunduar dhe e paderdhur në bronze e firmëtarit të aktit të Pavarësisë ndodhet ende në studion e punës së skulptorit, i cili u nda nga jeta 2 vite më parë. Ngritja e bustit ngjeli në mes. Neve kërkojmë nga ministria që të përfundojë punën e nisur që prej para 7 vitesh. 70 vjet sistemi kaluar e la në ares djalin e gjirokastrit Elmaz Boçë, 7 vjet është lënë duke në proces bërje busit tia, kërkojmë me forcën e kontributit të Elmaz Boçës të ngrihet busti, të bronzifikohet kontributit tia. Elmaz Boçë është një ndër 7 firmëtarët gjirokastrit të cilët firmosën aktin e pavarësisë. Boçë si njihet me rita organizimit të degës lidhjes shqiptare të Prizrenit në korik të 1880-s dhe një ndër nismëtarët e hapjes së shkollës së parë shqipe të gjirokastrës Liria.